You're talking like you think you're royalty. You think that I'm afraid, but I don't. You came with a warning. I should have seen it. My bad for falling. I'm far from perfect, but I know what my worth is. More than you're giving. What goes up? Kemi një challenge. Pra të ham ushqime portokalli gjithë ditën. Si që shikon, një veshur me portokalli. Nuk kam bën plastik portokalli të zgjeta. Por edhe shapkat i kam gjyrë portokalli. Kam shtrënguar ke shumë këto flokët. Qëfar do ham për mëngjes? Pra me që është mëngjes edhe do da nisim ditën me ngjyra portokalli. Unë kam bler këndo të ham këtë për mëngjes. Ja dhe figën e kam gjithë për të kërë. Këtë bëjnë. Që shumë po përdoj këto, sepse nuk kam me të fërta halë, së mund të bëj si kur në të vërtet do të ha këshu si qërë. Sepse që është po hapur dhe shpesu t'i të mërë një të e mjë që i ka të në kemi edhe këta anitën në të kakao edhe po hëmë të që shafë që të mbëlloj të qitë të petën dhe të apërin gjithë për të kakao. Po hamës e përsa me që veshu. Po pitë të të njësër të nuk duha të rëndohet të tepër. Mita vetë në të kaos. Në që të kalli, në këtë sezon ka qënë shumë preferuar nga nga ime. Të fiksova me këtë njërë, pra që gjithë berës. Kurse tani, në këtë periudën tani, në të fiksova me njërë në këtë. Po ju cilën gjyrë keni të përgjëruar të momentit. Më shkua një të komentit. Shqiemi për drekën. Dhe drekën ime për sot është kjo. Këtu janë 3 spesat tërshim me gjithë brënda edhe i marë në market, pra më harrova të tregoj ku përbënim supermarket po edhe këto spesat më kushtuan, pra këka vanosi që ka këto spesat më kushtuan 4.000 lek, imaginonim dhe më këka vanosi i dollar, por më duhet të realizohet sfidën, kështu që i mora. I provojmë tani se si janë, se shpesoj kjenë mirë, se ma ishle kse e hamburë. Tani, sigurisht nuk mund të përdorja gjithë tjetër vetëm këtyre piteve të vjetë të tja, se nuk mund të ha. Do me thënja ku jemi tek sfida, unë po ha këto. Këto mini spesat e pejqër të shimë. Provojnë të parë njërë.
po ndihem pak keq se për respektin e sfidën, por më që më duhet respekt për sfidën, sfidën un po e ha pa pa bukë fare as në gjë. Se që qënë kanë të mirë, që e në ka. Ja ta mita pjeshk, e preferuara ime, mora dy copë, prandaj po një pjua në gjesta. Kjo është dreka ime për sot, një drek minimaliste, por që ishte po qe kalori, edhe mbjesi, kështu që presim darkën më mirë të handen një pak më të letë shumë. Koha për darkën, dhe dreka ime është kjo. Duke? Kalojnë për pak minuta këtu të këndim, edhe të flasim pak për ditën e sotme. Janë këto ditët kur e humba të motivimin për të bërë gjëra, të energjinë, dhe është mirë që t'i kujtojmë vetes që e kemi këtë motivim brenda nesh dhe duhet ta nxjerrim nga vetja. Unë për shembull sot u mora me disa gjëra që kisha një shekull që thoja do t'i bëj tani. Dhe më desh, do ishte 20 minuta kohë që ta mbaroja atë gjën që kisha shumë kohë ditë që e lija pa bërë. Kështu që do njëherë i lëmë në neglizhojmë ta gjëra për thjesht shumë pak gjë edhe i lëmë kështu edhe ju bëni diçka që ta ndryshoni për vetje që të ndjeni më mirët edhe me vetën edhe të gjeni atë energjin tuaj që ju karakterizo. Po ju them se sfidat i realizuam me sukses edhe hëngëm të ushqimet gatshme gjithkohë, po tani duhen realizuar sfidat, kështu që un po ju përshëndes dhe po ju them që shihemi video në radhës. Jeni shumë të mirë të gjithë. Ju përshëndes, ju fut. Bye bye. Don't feel like crying.